Marrëdhëniet e tensionuara me Serbinë, si dhe situata e përgjithshme politike në vend, I ka sjell Kosovës një rënie të investimeve të huaja me mbi 12% përgjatë periudhës prill-qershor të këtij viti. Investitorët e huaj janë të pasigurt mbi klimën e biznesit, megjithatë Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë në Kosovë, duket e pashqetësuar, mohon se ka pasur rënie të investimeve dhe vijon të krenohet se në periudhën janar-gusht të këtij viti ka pasur një rritje të tyre me 4.3 milion euro, krahasuar me një vit më parë. Por ky pretendim I ministrisë bie poshtë nga raporti I Bankës Qendrore të Kosovës, që konfirmon pikërisht rënien e investimeve të huaja me 12.5%, duke thënë se për periudhën prill-qershor, këto investime e kanë qenë në vlerën e 184 milion eurove. Kryetari I Odës Ekonomike në Kosovë, Lulzim Rafuna, thotë për Kosova Press, se përveç marrëdhënieve të tensionuara me Serbinë, edhe politikat fiskale janë një tjetër element që po largojnë investimet e huaja nga vendi. Faktorët kryesorë që kanë ndikuar janë situata në cilën gjendëm, do të thonë tensionet mes ta quaj kështu tensionet ose me Serbinë që I kemi, kjo ka qenë një prej faktorëve. E dyta është si them është një mosgjetje ose hulumtimi ende investitor potencial janë duke hulumtu tregon. Mirë, por ne duhet të avancojmë shumë me politikat, sidomos fiskale, po edhe me eliminimin e shumë barierave tjera që janë, qoftë administrative ose jo administrative. Ndërsa për Muhammed Sadikun, profesor ekonomie në Kosovë, situata politike e vendit është një ndër elementët kryesor që kanë ndikuar në rënjen e investimeve. Në një periudhë pak më të gjatë, Kosova nuk qëndron mirë me fluksin e investimeve të jashtme. Arsye duhet kërkuar se Kosova nuk ka arritur që ta krijojë një mjedis miqësor për investime, një mjedis miqësor të bërë biznes, pavarësisht se Kosova ka një legjislacion, duhet të them, të përparuar një legjislacion I cili I përngjan legjislacionin të Bashkimit Evropian, por mbeten mjaft të qara në zbatimin e këtij legjislacioni, prandaj në këtë kuptim si pengesa të mëdha për atraktimin e investimeve të jashtme bëhet situata e përgjithshme politike e cila është Kosova.